I nderuar kryetar i Kuvendit të Republikës, zoti Dimal Basha! E nderuara nënkryetare e Kuvendit të Republikës, zonja Albulena Haxhiu, Të nderuar deputetë të Kuvendit të dalë nga Legjislatura IX, pas zgjedhjeve të 9 shkurtit sivjet, Të nderuar gazetarë dhe punonjës të tjerë të mediave, Të dashur qytetarë, Një arsye logjike pse komisionet duhet të ngrihen si trupa të Kuvendit, specifikisht ato të përhershme, e që janë katër: buxheti, legjislacioni, integrimi evropian dhe komunitetet joshumicë, vjen nga vetë emri i tyre, nga nominalja e tyre. Pra, ky lloj komisioni ka rol të vijueshëm, të qëndrueshëm, që ruhet e nuk ndërron, prandaj edhe quhen të përhershme, komisione të përhershme të Kuvendit të Republikës. Në njëfarë mënyre, shteti i pavarur si Republikë demokratike po na thotë: pavarësisht dinamikave që mund të jenë, katër komisione parlamentare i kam kyçe që të ekzistojnë dhe punojnë. Pra, janë të përhershme pikërisht për situatat e zakonshme e jo të zakonshme, janë a s'janë qeveritë në detyrë, në dorëheqje e fuqiplotë. Ato janë komisione funksionale në funksion të ministrive që potencialisht mund të krijohen prej një qeverie që legjislativi i voton. Ato prandaj edhe quhen komisione funksionale të Kuvendit të Republikës. Por, katër sosh janë të përhershme. Janë në shtetin tonë të ingranuara edhe më thellë se vetë qeveria. Rrjedhimisht, në këso raste veprojmë me trupat që janë esenciale, e gjendja tani është esenciale për Republikën tonë. E tash, kur po i diskutojmë temat esenciale për vijimësi të punëve të shtetit, temat përkojnë pikërisht me fushëveprimtarinë e këtyre komisioneve që janë të përhershme. Buxheti për vitin 2026, buxheti për Radiotelevizionin e Kosovës, buxheti 2025 për komunat e Prishtinës, Gjilanit e Zubin Potokut, Plani i Rritjes së Bashkimit Evropian dhe marrëveshjet ndërkombëtare me Bankën Botërore. I nderuar kryetar Basha, Të nderuar deputetë, Le të fillojmë me Planin e Rritjes së Bashkimit Evropian. Sot po vendosim për miratim Projektligjin për ratifikimin e Marrëveshjes ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian mbi aranzhimet për zbatimin e përkrahjes së Unionit për Kosovën në kuadër të Instrumentit për Reforma dhe Rritje, e njohur si Marrëveshja për Instrumentin për Reforma apo Plani i Rritjes, si dhe Projektligjin për ratifikimin e Marrëveshjes ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian për kredinë në kuadër të këtij instrumenti. Nga Instrumenti për Reforma dhe Rritje parashihet të përfitojmë 882,6 milionë euro, nga të cilat afër 30%, apo 253,3 milionë euro janë grante, ndërkaq pjesa tjetër, 629,3 milionë euro, janë kredi. Qëllimi i Marrëveshjes Kornizë, teksti i së cilës është standard për të gjitha shtetet përfituese, është që të krijohet baza e përgjithshme kontraktuale që mundëson që Kosova të përfitojë nga fondet e Bashkimit Evropian të ofruara në kuadër të Instrumentit për Reforma dhe Rritje. Kurse qëllimi i Marrëveshjes për kredinë është që të rregullojë kushtet e ndërlidhura specifikisht për marrjen e pjesës së fondeve të Bashkimit Evropian që ofrohen si kredi dhe mënyrën e menaxhimit të tyre. Dua të rikujtoj se si Qeveri, kur ishim në mandat të plotë, i kemi dhënë rëndësi dhe prioritet këtij instrumenti, ashtu që të respektohen të gjitha afatet e vendosura nga ana e Komisionit Evropian. Ne kemi qenë ndër shtetet e para, në mos të parët, që kemi finalizuar Agjendën e Reformave dhe këtë e kemi arritur brenda afatit fillestar të vendosur nga Komisioni Evropian, gjersa formalisht e kemi miratuar qysh në tetor të vitit 2024. Megjithëkëtë, Pjesërisht nga vonesat në finalizimin e agjendës së reformave nga disa nga shtetet e tjera përfituese, e pjesërisht për shkak të punës paralele që është zhvilluar nga vetë Komisioni Evropian për rregulloren e nevojshme për themelimin e këtij instrumenti të ri dhe formatet e marrëveshjeve respektive, nuk ka qenë i mundur procedimi i tyre nga legjislatura e kaluar e Kuvendit. Formati standard përfundimtar i dakorduar i Marrëveshjes për Instrumentin për Reforma për Kosovën është dërguar te ne më 15 nëntor në mënyrë elektronike dhe ne e kemi kryer nënshkrimin sapo ka ardhur në Kosovë fizikisht dhe është pranuar në Qeveri, përkatësisht më 27 nëntor, ku po të njëjtën ditë është miratuar Projektligji për ratifikimin e saj nga Qeveria, pra në kohë rekorde prej anës tonë si ekzekutiv. Kurse për Marrëveshjen për kredi, ne kemi miratuar nismën më 13 nëntor 2024, mirëpo draftin final të marrëveshjes e kemi pranuar pas shpërndarjes së Kuvendit në janar të vitit 2025. Si rezultat, kjo ka pamundësuar që marrëveshjet të hyjnë në fuqi dhe ne si shtet të mos mund të përfitojmë nga parafinancimi në vlerë prej 7%, si dhe shumat e alokuara për reformat e implementuara. Andaj, meqenëse afatet janë fikse dhe po ecin, sepse koha po kalon, ju ftoj sot që të votojmë miratimin e këtyre projektligjeve që të fillojmë të përfitojmë nga ky instrument. Koha nuk është burim i ripërtëritshëm. Kalon në të kaluarën në pakthim. Çdo vonesë e mëtutjeshme e komplikon dhe e rrezikon si përfitimin, ashtu edhe zbatimin e fondeve. Tjetra, sa u përket marrëveshjeve me Bankën Botërore. Me Bankën Botërore i kemi tri marrëveshje. Njëra është në vlerë prej 90 milionë euro dhe vjen si mbështetje buxhetore, kurse dy të tjerat janë nga 18,6 milionë euro secila dhe janë për financim të projekteve aq shumë të nevojshme në arsim e në shëndetësi. Marrëveshja prej 90 milionë eurove vjen në kuadër të Programit të Reformave që kemi zbatuar në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe si shpërblim për arritjet, norma e interesit do të jetë 0% për 12 vjet. Pra, kamatë 0%. Një kredi me këso kamate 0% do ta kishte lakmi secili shtet në çdo kohë dhe as që do të diskutohej a duhet miratuar apo jo. Por, ja që te ne ka më shumë se një vit që ajo e pret ratifikimin. Nëse ka diçka për të cilat do të hyjmë në histori, është pikërisht kjo, që një kredi me 0% kamatë pret ratifikimin një vit ditë, ndërkohë që nuk do të duhej të kishte diskutim fare. Sepse një kredi të këtillë, po e ritheksoj, do ta kishte lakmi secili shtet i botës në çdo kohë. Dhe, nëse nuk ratifikohet në këtë seancë, e vendi shkon në zgjedhje, atëherë këto mjete, pra 90 milionë euro, për të cilat ne si Qeveri kemi punuar e jemi angazhuar shumë, do të humbin, sepse ka shumë shtete të tjera që e presin me krahë të hapur një financim të këtillë. Ngjashëm, edhe dy marrëveshjet për financim të projekteve. Në arsim parashihet investimi në çerdhe të reja, kurse në shëndetësi parashihet ndërtimi i sistemit informativ shëndetësor, që është parakusht për funksionalizimin e sigurimit shëndetësor. Nëse këto dy marrëveshje nuk miratohen sot nga Kuvendi, atëherë edhe mjetet për këto dy projekte do të humben dhe do të shkaktohen vonesa të pakthyeshme në ndërtim të çerdheve për fëmijë, si dhe në zbatim të sigurimeve shëndetësore. Më tej, ju e dini që në mbledhjen e 273-të të Qeverisë së Republikës së Kosovës kemi miratuar buxhetin për vitin 2026. Së pari, kam kënaqësinë që të them që është një buxhet më i madhi ndonjëherë, në vlerë prej rreth 4 miliardë euro, ku ¼ apo rreth 1 miliard euro janë buxhetuar për investime kapitale. Një risi me këtë buxhet do të jetë edhe dhënia e pagës së 13-të për të gjithë punonjësit e sektorit publik. Pra, kushdo që punon 12 muaj në sektorin publik, me qeverinë që ka sjellë buxhetin për vitin 2026, në fund të vitit do të mund të përfitojë edhe pagën e 13-të. Gjithashtu, Është i përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë me 0,5% për çdo vit përvojë pune, për dallim prej asaj që kemi pasur më herët, ku në 15 vjetët e para të përvojës së punës zbatohej rritja përgjysmë më e vogël apo vetëm 0,25% për çdo vit përvojë pune. Kjo përkthehet në rritje shtesë për pagën e secilit që punon në sektorin publik, varësisht nga vitet e përvojës së punës. Buxheti që kemi sjellë në Kuvend për vitin 2026 përfshin edhe rritjen e pensioneve, shtesave për fëmijë, shtesave për lehona, pagesave për të rinjtë dhe gratë që angazhohen nga Super-Puna, kompletimi i reformës së asistencës sociale e shumë e shumë të tjera mbështetje për familjet anembanë Kosovës, pa dallim komune apo komuniteti. Me këtë buxhet rritet mbështetja për barna esenciale, por rritet gjithashtu edhe mbështetja për kulturën dhe për sportin. Rritet mbështetja për ndërmarrësit, për sektorin privat dhe për bujqit, por rritet edhe buxheti për investime në infrastrukturë publike. Mirëpo, para së gjithash, me këtë buxhet sigurohet qëndrueshmëria dhe vijueshmëria e shtetit tonë dhe zhvillimit të tij e progresit shoqëror në vendin tonë. Radiotelevizioni i Kosovës gjithashtu është në rend dite sot. RTK-ja është institucion publik i themeluar nga Kuvendi dhe Kuvendi është përgjegjës për financimin e Radiotelevizionit të Kosovës. Buxheti për Radiotelevizionin e Kosovës madje as nuk varet nga qeveria. Interaksioni i vetëm i RTK-së është me trupat e Kuvendit, konkretisht me Komisionin për Buxhet, i cili duhet të miratojë alokimin e fondeve për RTK-në. Me atë vendim, Thesari me automatizëm bën ekzekutimin e transferit. Pra, te rasti i RTK-së kemi një lidhje direkte midis Komisionit për Buxhet të Kuvendit të Republikës me Thesarin e shtetit që ndodhet në kuadër të Ministrisë së Financave. Pra, as nuk ka propozim e as miratim nga qeveria. Krejt çfarë duhet, mund të bëhet përbrenda Kuvendit, duke themeluar Komisionin për Buxhet. Prandaj, nëse për Ligjin e buxhetit opozita paska vërejtje e brenga në raport me qeverinë tonë në detyrë, kjo nuk ekziston fare në rastin e RTK-së. Financimi për RTK-në nuk ka të bëjë me qeverinë. Komisioni për Buxhet, Thesari i shtetit. Në gusht të këtij viti, në mungesë të një Kuvendi të konstituuar, ne si qeveri në detyrë e morëm vendimin që të ofrojmë një zgjidhje imediate, por të përkohshme. Një overdradft, nëse mund të quhet ashtu, e cila do të mbulonte nevojat deri në konstituim të Kuvendit. Meqenëse nuk e kishim ende Kuvendin të konstituuar, sepse nuk ishte zgjedhur Kryesia e Kuvendit. Por, tash Kuvendi është i konstituuar. Nuk ka asnjë arsye që të refuzohet miratimi i buxhetit të RTK-së nga Kuvendi. Ndërsa qeveria, në anën tjetër, e ka të pamundur të ofrojë overdradft mbi overdraftin. Kur vetë themeluesi i Radiotelevizionit të Kosovës, që është Kuvendi i Republikës, refuzon të alokojë buxhetin. Të nderuar deputetë, Çdo Kuvend ka legjitimitet që të marrë vendime në dobi të shtetit e të shoqërisë. Legaliteti vlen për të mbështetur legjitimitetin që Kuvendit i buron nga populli. E drejta duhet edhe të ketë efekt në shoqëri. Nuk mjafton të jetë letër procedurash. Demokracia njëmend është edhe procedurë, por procedurë për t'i bërë mirë shtetit dhe shoqërisë, jo për ta bllokuar veten apo për ta pamundësuar dhënien e së mirës. I kemi marrëveshjet ndërkombëtare që i ka proceduar presidentja e Republikës. Ato i duan 80 vota. Kjo nuk ka të bëjë me asnjërin prej nesh veç e veç. Nuk ka rrugë tjetër veçse të gjithë bashkë të votojmë. Buxhetet e komunave. 2025 duhet gjithashtu të votohen që të bëhen pagesat dhe të lahen borxhet. Tri komuna të Kosovës, Prishtina, Gjilani dhe Zubin Potoku, të nderuar deputetë dhe ju të tjerë të pranishëm, po operojnë çdo muaj me 1/12 e buxhetit të vitit 2024. Merreni me mend, jemi në prag të vitit 2026, e këto tri komuna operojnë me 1/12 e buxhetit të vitit 2024. Pse të vazhdojë ky kufizim e ky pengim i tyre për projektet e tyre, për qytetarët e tyre e tonë? Buxheti i vitit 2026, që ka propozuar Qeveria e Republikës së Kosovës, që është miratuar në mbledhjen tonë, është tejet i rëndësishëm, sepse duhet që janari t'i gjejë të gjithë me paga e me rritje të merituara, të cilat burojnë nga rritja ekonomike. Të nderuar deputetë, Në Kosovë nuk ka krizë ekonomike. Rritja ekonomike në çerekun e dytë sivjet ka qenë 4,58% të bruto produktit vendor. Në këto katër vjet sa isha kryeministër, e tash edhe sa jam kryeministër në detyrë, asnjëherë rritja ekonomike nuk ka qenë nën 4%. Rritja mesatare ekonomike është 6%. Prandaj, edhe nuk ka protesta të qytetarëve, por ka vetëm ankesa të opozitarëve. Në Kosovë nuk ka krizë ekonomike. Po, rrezikojmë të kemi krizë sociale nga kriza buxhetore e financiare për shkak të keqpërdorimeve të procedurave. Le të mos keqpërdorim procedura. Le të jemi në nivel të përgjegjësisë që kemi si përfaqësues të popullit, por edhe si zyrtarë të shtetit, si dikush që personifikon dhe sendërton imazhin e shtetit të pavarur si Republikë demokratike. Qëndrimet e subjekteve, të cilat nuk janë të pranishme, për besë nuk kanë alibi. Nëse ne, sipas tyre, qenkemi vonuar, pse nuk janë këtu për të na e lënë neve fajin e popullit buxhetin? Nëse ne qenkemi vonuar, pse nuk janë këtu që të na e lënë neve fajin e popullit buxhetin? Këtu është vendi për të folur e për të votuar. Mbi 200 milionë euro humbin pakthyeshëm, 88 milionë euro nga Plani i Rritjes së Bashkimit Evropian dhe 120 milionë euro nga këto tri marrëveshjet me Bankën Botërore. E për ratifikim të marrëveshjeve ndërkombëtare, ju e dini shumë mirë që nuk mjaftojmë ne edhe po ta kishim Qeverinë, nevojiten 80 vota. Por interesi publik dhe e mira shoqërore e kërkon që të jemi aty bashkë. Është një çështje tjetër po të kishte parti opozitare që do të thoshin: nuk duam të marrim kredi nga bashkësia ndërkombëtare. Që është qëndrim politik. Nuk duam të marrim kredi. Edhe nëse është 0%, nuk duam të marrim kredi. Nuk na nevojiten grantet e Bashkimit Evropian. Nëse do të kishte parti opozitare që do të thoshin këso qëndrimesh politike, unë e kuptoj. Se edhe për marrëveshje ndërkombëtare, pozitë dhe opozitë mund të dallojnë. Mirëpo, ata nuk kanë asnjë vërejtje për këto marrëveshje ndërkombëtare. Cili është kuptimi të bojkotosh votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, ndërkohë që pajtohesh për to? Unë u bëj thirrje edhe një herë të gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës, pa dallim partie, që sot të jemi këtu në Kuvend, ku na ka sjellë populli i Kosovës dhe t'i votojmë tri marrëveshjet me Bankën Botërore, marrëveshjen për Planin e Rritjes së Bashkimit Evropian për vendin tonë, afër 900 milionë euro gjithsej, buxhetin për tri komunat Prishtinë, Gjilan, Zubin Potok, buxhetin për vitin 2026 dhe në këtë mënyrë të ecim bashkë përpara. Të gjitha ballafaqimet e ideve që kemi, i zgjidhjeve që japim, le t'i ruajmë për diskutime në fushatën zgjedhore, por gjithashtu edhe për diskutime këtu parlamentare, pse jo. Mirëpo, kjo seancë nuk është thjesht një zgjedhje, është një domosdoshmëri, edhe më shumë se nevojë, nëse duam të jemi ashtu siç na kanë zgjedhur, pra përfaqësues të popullit të Kosovës si burim sovraniteti i shtetit tonë të dashur e të përbashkët. Ju faleminderit!